Raheme së dy grupeve është regjistruar në Tetov, dje sipas policisë të Tetovës, në afërsi të vendit të quajtur Tregu i Grave në kryqëzimin e rrugëve Murat Baftiari dhe Kiro Ristovski Dërnc, ka ndodhur rahje me së BL 57 vjeçar dhe TL 35 vjeçar nga Tetova, nga njëra anë dhe BE 31 vjeçar si dhe AE 21 vjeçar nga Neproshteni nga ana tjetër. Në rahje janë kyçur edhe disa persona tjerë, sipas policisë. Rahja fizike ka ndodhur për shkak të disa mosmarrveshjeve për shitblerje të disa prodhimeve të tekstilit. Të involvuarit në rahje kanë shitëzuar edhe grushta dhe shufra prej hekuri, kurse dy prej tyre, TL dhe BE, kanë marrë lëndime në kokë dhe janë dërguar në spitalin klinik të Tetovës. Të gjithë pjesëmarrësit në rahje pa kohë më vonë janë ftuar në bisedë informative dhe janë marrë sëndet e shfrytzuara në rahje për analizë. Punohet në zbardhjen e plotë të rastit dhe do të ketë edhe padi adekuate. Në rrugën JNA në Tetov, dje personi panjohur ka goditur dhe aksidentuar 58 vjeçaren HA nga Tetova dhe është larguar nga vendi i ngjarjes. Nga goditja, tetovarja ka marrë lëndime trupore dhe me vetur tjetër është dërguar në spitalin klinik të Tetovës, ku pas marrjes së ndihmës së parë është lëshuar për mjekim shtëpiak. Janë marrë masa për zbardhjen e plotë të rastit dhe gjetjen e autorit të këtij aksidenti.